Partia Socialiste Dega Shkodë organizuar dhe gjeset publike për të përzgjedhur dhe kryetarët e njësive administrative në ratë socialistëve, Njësia Bërdic ka qenë dalesa parë dhe gjeset publike, ku e pranishme ka qenë dhe drejtuesja politike qaku të Shkodrës Edhuna Bilali, e cila vlerësoi vetëm procesin, por angazhimin e bazës së socialisteve si e vetme garanci për fitore në zgjedhje. Garat edhe të gjeset, duke i dhanë gjithkujt mundësi për me u vetë propozu, apo që antarët ndryshëm partisë të propozonin individ të tjerë të cilët i gjykojnë që mundën me shtu vlerë në Parti Socialiste. Nga ana tjetër, dy bashkëkryetarët e PS Shkodër Mirela Dodë dhe Hilmi Lakti evidentuan rëndësinë e këtij procesi i cili synon gjithë përfshirjen e të gjithë socialistëve. Sot në kuadër të zgjedhjeve të kryetarëve të rinj të njësive administrative të Partisë Socialiste Bashkia Shkodër, e hapim sipasin e dëgjesave publike në njësinë administrative Bërdic. Duke vlerësuar këtë proces si të jetë transparent, ku në thelbet të cilit mbetet meritokracia, aftësitë organizuese të partisë në territor dhe vizioni kandidatëve, duam që përmes të këtyre dëgjesave publike të shpalosim edhe aftësitë që kandidatët kanë në të folurin publik. Pasi nga ky moment e tutje, ato do jenë fytyra e Partisë Socialiste. Përfaqësuesit tuaj që keni zgjedhur, besoj se ju e njihni më mirë se ne, edhe nuk keni nevojë me ju prezantu, kështu që ne ju urojmë këtyre suksese edhe punë të marrë. Ndërkohë, të kandidatët Lela Bërdica, Ervin Ibrahimi dhe Elsit Noja kanë kërkuar besimin dhe mbështetjen për të dhënë më të mirën e tyre në Partinë Socialiste në njësinë Bërdicë në Bashkinë Shkodër.